Progres raporti Komisionit Europian ishte kryefjala e diskutimeve në seancën e sotme plenare. Kjo temë u shoqërua me përplasje. Kreu i grupit parlamentar të PS-s, Taulant Balla, tha se viti 2019 do të mbahet mend për hapjen e negociatave, por në kundërshtrim me deputetit të dal nga lista e LSI-s, Ralph Gjoni, nuk ka vend për të festuar, ata replikuan edhe për reformën zgjedhore. Shqipëria brenda vitit 2019 do të hap negociatat me Bashkimin Evropian. Viti 2019 do të marrë në mend pikërisht për hapjen e bisedimeve dhe sigurisht ashtu siç e thekson raporti për përpjekjet e opozitës asaj rrugore, jo kësaj parlamentare, që më çdo kusht u mundua të minonte përpjekjet e shqiptarëve në rrugën e tyre europiane. Hapja e negociatave është e vonuar dhe duhet bërë sa më shpejt. Çi intereson qytetarit shqiptar një raport i komisionit për të hapë negociatat, kur ai nuk zon të drejtat themeltare të garantuara nga konventat ndërkombëtare të OKB-s. Zoti Balla nuk ka reformë zgjedhore në parlament. Shqiptarët votojnë, por nuk zgjedhin dhe nuk ka vend për të gëzuar dhe nuk ka vend për fest. Çështja e reformës zgjedhore u fut nga Këshilli. Ne e kemi depozituar një draft qendror. Jemi të rrequr nga ai draft me dëshirën e mirë që me deputetë të rinj të opozitës ne jemi të gatshëm të bashkëpunojmë, qoftë për reformën e kodit, qoftë edhe për dritën jeshile që kemi hapur për të parë mundësitë e një sistemi të ri zgjedhor në Shqipëri. Teksa në seancën parlamentare diskutoi progres raporti, ambasadori BE Storika i dorëzoi antarëve të Komisionit të Jashtëm dokumentin, duke përdorur të njëjtat fjalë si Mogherini një ditë më parë, që topin për çeljen e negociatave tashmë ka Këshilli i Evropës.